Dhe brenda, disa bukur është brenda kjo. Që i ka ra suvatimi. Se dia kam qenë këtu. Po papa do të ta bëj ai thirrje që do ndërtoj xhaminë e Gizaveshit dhe Se di ta pyesim. Ta marri për sipër këto. Po drurët pse që kanë me kular në krye, me lule? Po i kanë bërë për zbukurim atëherë atore. Burrat e vjetër, hyrë dhe më mbrëma. E kthy në magazin, po kjo në 90-ën kjo u hap si xhami. Tu u falën, po e shkatërruan nga që bën tjetrën. Po ajo atje? Në 2001, 2002 është bërë tjetra. Deri atëherë janë fal këtu. Kjo sa vjeçar është? 220, 230, po te ai shkrimi jashtë mund ta kuptoj. Aty Po jo këtu. Ka qenë vendi ku dilte hoxha këtu. Hoxha ka qenë atje, po kjo është për pjesën e gravet. A, për pjesën e grave sipër. Po. Po gjynaf si gjithë kjo. Shqiptarët janë të kohës, më burr. Po kjo tash do mirëmbajtje se ka tjegullën e vjetër, kjo po bin brenda, shiu. Po ato si qypa, si vrima, Se çfarë di, ka? ka pas lënë për ushtimën e zërit, Ah, për të bërë tingullin. për botimin. I kam bërë komisionin xhamisë. Edhe nga më thanë, mu ka shëm pak mure.